nëse opozita, siç u shprehëm këtu gjithë bashku, do shkojë bashkuar për një qëllim të vetëm. Unë mendoj që kandidatët tanë, që janë një nivel shumë më i mirë se kandidatët që kanë zirë qeveria, dhe kjo është arsye vetme pse Rama është i vetmi kandidat në 61 bashkit. Dhe luan me postera nevritshëm. Jo komod, jo politik. Nuk është e panjohur, kështu ka luajtur dhe në zgjedhjet e 2021. Dakor, po unë mendoj që nuk janë njëta metodë, njëta gjë. Nuk mendoj se është lëvizje e mirë politike ajo. Është Rama me atë na demonstron se është fare. Rama me atë na demonstron se është i vetmi kandidat i 61 bashkive.